إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Falënderojmë Allahun Azza wa Jall, atë e lavdërojmë, atë e falënderojmë, tek ai kërkojmë mbështetje dhe ndihmë. Tek ai kërkojmë strehim dhe mbrojtje. Atij ia kërkojmë udhëzimin në rrugën e drejtë dhe e lusim që të na ruaj nga çdo e keqe dhe ligësi. Dhe mbi të gjitha të na ruaj nga ligësitë e shpirtrave tanë dhe punëve tona të këqija. Të cilat shpesh herë bëhen shkak që njeriu t'ia vështirësojë vetes së vet jetën në këtë dynja përpara ahiretit. Po, zgjedhjet që ne bëjmë në këtë jetë, në këtë dynja, ato në një farë mënyre vendosin se si do të jetë rrugëtimi ynë në këtë dynja. Dhe pa dyshim që njerëzit nuk janë njëlloj në rrugëtimin e tyre drejt Allahut subhanahu wa taala. Ka njerëz që u vështirësohet jeta, ju ngushtohet, ju lodhet zemra dhe shpirti nga rrëmuja e jetës së tyre. Nuk gjejnë dot rehati me gjithë pasurinë që mund të posedojnë. Dhe ka të tjerë të cilët edhe pse me pak pasuri materiale i shikojnë që janë të stabilizuar në jetën e tyre, kanë një jetë të qetë, kanë një prehje në shpirt, një dritë dhe siguri që i mbulon vazhdimisht dhe i shoqëron në jetën e tyre, a thua se e kanë vënë në terezi gjithçka, megjithëse nëse do të krahasonim mes pasurive që posedon njëra palë dhe tjetrës, do shikosh që ka disnivel. E megjithatë, o vëllezërit e mi, subhanallah, zemra e ka bërë Zoti i Madh, subhanahu ta'ala, që zemra të mos qetësohet dhe të gjejë prehje, veçse me mënyrën që ka përcaktuar Zoti xheleshanuhu. Zemra nuk qetësohet nëse ke shumë pasuri, me patjetër. Madje mund të thuhet e kundërta, që nëse lidh zemrën me pasuritë e shumta, dhe me mendimin se duke pasur shumë pasuri, do të jesh i sigurt dhe do gjesh prehjen dhe qetësinë, mu në këtë çast e ke goditur veten atje ku s'mban më. Dhe nuk ke për ta gjetur qetësinë dhe prehjen. Sot do të qëndrojmë në një hadith të kësaj natyre, vëllezërit e mi. Në të cilin profeti sallallahu alaihi wasallam, ai që i mjekonte aq mirë zemrat e njerëzve dhe u tregonte se kush është ilaçi. Na tregon që stabiliteti në jetën e kësaj dynjaje përpara ahiretit është pikërisht me menaxhimin e kujdesshëm të kësaj zemre. Dhe kujdesin e madh që qetësinë e zemrës të mos e lidhësh me gjëra që janë jashtë saj, me pasuri, sidomos, por ta lidhësh me diçka tjetër. Ta lidhësh me diçka e cila është një lidhje shumë e natyrshme mes robit dhe Zotit. Pra ta lidhësh me besimin, me imanin, me mbështetjen te i Plotfuqishmi, tek ai që i ka të gjitha në dorë. Me shpresën e mirë që ti shpreson përjetësinë në ahiret, me xhenetin. Pra lumturinë të mos e lidh zemra jote me diçka të kësaj dynjaje, por ta lidh me ahiretin. Pra kjo është thelbi i asaj që do të flasim sot o vëllezërit e mi. Në këtë hadith nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Gjithmonë jemi duke folur për hadithet që kanë të bëjnë me zemrën, me punët e saj. E lus Allahun subhanahu wa taala t'i qetësojë zemrat tona, t'i stabilizojë ato. T'i bëjë që të gjejnë qetësi dhe prehje me krijuesin, se kjo është qetësia e vërtetë. Në këtë hadith, I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam na mëson një parim të rëndësishëm mbi prioritetet e njeriut. Lumturia, qetësia shpirtërore dhe begatia vijnë kur njeriu e ka botën e përtejme ahiretin, pra jetën pas vdekjes, e ka synimin dhe shqetësimin primar në jetën e tij të kësaj dynjaje. Pra lumturia është e lidhur ngushtë me atë që vjen dhe pritet të vijë, jo me atë që po e kalon në jetën e kësaj dynjaje. Në shumë ajete, Allahu subhanahu wa taala na ka treguar që jeta e kësaj bote është shumë e shkurtër. Dhe është një jetë mashtruese. Thotë Allahu subhanahu wa taala: "Ja qaumi innama hadhihi al-hayatu ad-dunya mata' wa inna al-akhirata hiya darul qarar." O populli im, jeta e kësaj bote është veçse një përjetim i shkurtër, mashtrues. Jeta tjetër, ajo është shtëpia e amshueshme, e përjetshme, që s'ka fund. Dhe këtë e thotë Zoti në Kur'an, ai që na ka krijuar ne dhe botën tjetër. Nga ana tjetër, kur jeta e kësaj bote dynjaja bëhet preokupimi kryesor, njeriu përfundon i trazuar, i pakënaqur, pa fituar gjë më shumë se sa atë që është caktuar nga vetë Zoti subhanahu wa taala. Më poshtë është teksti i këtij hadithi, le ta dëgjojmë vëllezërit e mi dhe përfitojmë nga fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, "Men kanat al-akhiratu hammah, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghimah. Wa man kanat ad-dunya hammah, ja'ala Allahu faqrahu bayna 'aynayhi wa farraqa 'alayhi shamlahu wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma quddira lah. Përkthimi i hadithit, thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, kush e ka preokupimin kryesor ahiretin në zemrën e tij. Allahu do t'ia vendosë pasurinë në zemër. Do t'ia bashkojë, rregullojë punët dhe do t'i vijë dyqe, domethënë dynjaja, do t'i vijë dynjaja duke qenë e nënshtruar para tij. Dhe kush e ka preokupim kryesor jetën e kësaj dynjaje, Allahu do t'ia vendosë varfërinë mes dy syve. Do t'ia shpërndajë, do t'ia shpërndajë, do t'ia çrregullojë punët dhe nuk do t'i vijë nga dynjaja veçse ajo që Zoti përcaktoi për të. Këtë hadith pra e ka sjell Imam Tirmidhiu e kanë saktësuar dijetarët mes cilëve dhe Sheikh Albani. Allahu e mëshiroftë. Vijojmë me shpjegimin e hadithit. Hadithi bën një krahasim të qartë midis dy lloje njerëzish. Atij që e drejton zemrën dhe veprat drejt ahiretit, pra përgatitet për jetën dhe udhëtimin e gjatë pas vdekjes, dhe atij që e kufizon synimin vetëm te kjo botë e përkohshme. Marrim rastin e parë, kur ahireti është qëllimi primar i njeriut. Çfarë ndodh me këtë njeri? Kur një person e vendos fokusin dhe kujdesin e tij kryesor drejt ahiretit, tek jeta e përjetshme, që na ka njoftuar Zoti në të gjithë librat që ka shpallur njerëzve. Dhe tek kënaqësia e Zotit, ai fiton tre të mira të mëdha që i rendit profeti sallallahu alaihi wasallam. Dëgjoni me radhë të mirat që përfiton ky njeri, që e lidh zemrën e tij me jetën e përjetshme, jo me këtë dynja të shkurtër, që mbaron shpejt e shpejt. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, e para, Allahu do t'ia vendosë pasurinë në zemër. Domethënë ky njeri do ta ketë zemrën të pasur. Ç'do të thotë zemra e pasur? Një zemër e cila Nuk ndjen nevojë për krijesat. Nuk ndjen nevojë për ato që ndjen nevojë gjithë njerëzit. Dhe njerëzit janë të varur nga çfarë? Nga pasuria, nga fama, nga njerëzit e tjerë, nga interesat e kësaj dynjaje. Domethënë njerëzit e lidhin zemrën me çfarë? Me krijesat e tjera. Kjo zemër jo. Kjo nuk është lidhur me krijesat. Është e lidhur me krijuesin. Dhe nuk është e thjeshtë që të arrijë zemra një nivel të tillë, vëllezërit. Këtë e bën vetëm Allahu xheleshanuhu. Dhe duhet që njeriu vetë në zgjedhjen e tij pra ta bëjë primare ahiretin. Nëse do që zemrën ta ketë të pasur. Të mos i lëngojë zemra nga frika në këtë dynja, siç u lëngon zemra shumicës së njerëzve sot. Nëse do që mos të lëngojë nga frika kjo zemër për këtë dynja, lidhe zemrën me ahiretin. Lidhe zemrën me përjetësinë në xhenetet e Allahut xheleshanuhu. Pra, kjo do thotë kënaqësi shpirtërore. Allahu e bën atë person të pasur në zemër, pra e bën të kënaqur, të lumtur me atë që ka. Ai ndjen mjaftueshmëri dhe nuk lakmon tek pasuria e njerëzve të tjerë. Pasuria e zemrës është kënaqësia shpirtërore dhe besimi se furnizimi, rizku që të ka dhënë Zoti është i mjaftueshëm. Pra ky njeri e di që ajo që më ka dhënë Zoti prej hallallit, kaq sa më ka dhënë është e mjaftueshme për mua. Nuk kem pse të ndiej siguri vetëm duke mbledhur patjetër para njëra mbi tjetrën. Siguria nuk fitohet me para të shumta, fitohet me atë që ka dhënë Allahu prej hallallit dhe ti ndjen kënaqësi me atë që ka dhënë Zoti. Secili ka fituar një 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 punë në këtë dynja, jeton me një mënyrë të caktuar. Nëse ke krijuar një rutinë të përditshme, o vëllai im, ke krijuar një rutinë të përditshme, e nxore riskun tënd. Kaq ta dish se është e mjaftueshme për ty. Se ditë janë ato, do kalojnë, dynjaja do ikë. Siç ka ikur deri tani, deri tani kush të ka ushqyer, kush të ka furnizuar o vëllai? Nuk ka pse ta kesh të lidhur zemrën me çfarë, me patjetër me grumbullim pas, se vetëm kështu do jesh i sigurt. Vëllai, kjo është siguri e rreme. Pra, ky njeri është i sigurt që ajo që ka dhënë Zoti prej riskut është e mjaftueshme për të thotë. Një njeri i tillë nuk e humb kohën duke vrapuar pas shtesave materiale pa nevojë, sepse është i qetë me atë çfarë i ka dhënë Zoti xheleshanuhu. Shejhul Islam thekson se zemra nuk e fiton pavarësinë dhe lirinë e vërtetë përveç se përmes adhurimit të Allahut xheleshanuhu. Pra si fitohet edhe një herë kjo pavarësi e zemrës, kjo lloj kënaqësie dhe pasurie e zemrës o vëllezërit e mi. Dëgjoni një fjalë të një dietari. Dëgjoni me kujdes se është fjalë shumë e thellë. Njeriu është krijuar me një prirje të natyrshme, të kërkojë atë që i sjell dobi dhe të largohet nga ajo që e dëmton. Çdo njeri synon të mirat për vete dhe të largojë të keqen. Për këtë arsye, shpirti është gjithmonë në kërkim. Njeriu është e natyrshme të kërkojë, t'i ofrojë vetes të mira dhe të largojë prej saj të këqijat. Kjo është lumturia e njeriut. Gjithmonë në lëvizje dhe asnjë nuk gjen prehje dhe, që, dhe, dhe qetësi. Ai ka nevojë për një qëllim të lartë, për një pikësynim madhor drejt të cilit të drejtojë gjithë dashurinë e tij, shpresën dhe përkushtimin. Dhe vetëm aty të gjejë prehje dhe qetësi shpirtërore. Nëse ky qëllim, pra që të gjejë qetësi shpirtërore, lidhet me materialen, kurrë s'ke për ta gjetur. Sepse është gjë, gjë dynjaje. Vetëm ai që lidh zemrën me Allahun subhanahu wa taala, me krijuesin, me adhurimin e tij, me kënaqësinë e Zotit xheleshanuhu, me jetën e përjetshme që të ka krijuar Zoti për të, vetëm kështu zemra do të bëhet e pasur dhe do të jesh i pavarur nga krijesat. Ose në të kundërt, deshe s'deshe, ti do të jesh i varur nga materialja. Shpresoj ta keni kuptuar këtë fjalë. Prandaj ky adhurim dhe lidhja me Allahun xheleshanuhu, nëse bëhen qëllimi yt kryesor, zemra çlirohet o vëllezërit e mi. Nga çdo varësi tjetër dhe njeriu fiton pavarësinë, duke qenë rob vetëm i atij që e ka krijuar Allahu xheleshanuhu. Imam Ibn Qayyimi shpreh një tjetër të vërtetë të madhe dhe thotë, kush e kërkon Allahun me sinqeritet të plotë, ai ka për ta gjetur. Dhe ai që i ka gjetur Zotin, zemra e tij mbushet aq shumë sa që nuk ka nevojë më të mbështetet tek dikush tjetër veç Allahut xheleshanuhu. Prandaj gjithë sfida jonë o vëllezërit e mi është të gjejmë Allahun subhanahu wa taala. Ta kuptojmë që jeta e dynjasë është e shkurtër, thjesht na ka krijuar Zoti që ta adhurojmë atë dhe të kërkojmë ahiretin dhe përjetësinë, kurse gjithë gjërat e tjera Pasuria e kësaj dynjaje, profesionet, jeta, gjithçka me cilën ne jetojmë këtu janë gjëra anësore. Që në fakt vetë Allahu subhanahu wa taala siç do të vijë më poshtë në hadith, ai i ka siguruar robit. Edhe sikur mbrapa diellit të shkosh, ti do të marrësh atë që të ka përcaktuar Zoti ty. Qëllimi jonë s'është të mbledhësh këtë, se këtë ta ka siguruar Zoti, do ta jap. Siç të ka dhënë profesionin, siç ka dhënë logjikën, të ka dhënë mendjen, të ka dhënë aftësinë, dhe do ta jap Zoti se ai ta ka ndarë dhe këtë aftësi që e ke. Pra Allahu t'i ka ndarë këto gjëra. Thjesht preokupohu që ta lidhësh zemrën me ahiretin që të gjesh qetësi dhe prehje. Ose në të kundërt do vraposh dhe asgjë s'ke për të marrë më shumë vallahi. Do marrësh vetëm atë që ka caktuar Zoti xheleshanuhu. Dëgjoni të mirën e dytë. E para ishte pasuria e zemrës, siç thamë. Pra ta kesh zemrën të pasur, të pasur me Zotin xheleshanuhu. E dyta, Allahu do t'ia bashkojë punët. Jetë e rregulluar dhe e lehtësuar. Kjo nënkupton se Allahu ia rregullon dhe harmonizon çështjet e tij e këtij njeriu. Punët e tij që përndryshe do të ishin të shpërndara në drejtime të ndryshme, bëhen të mbledhura dhe të mirëorganizuara. Pra edhe jetën e dynjasë ia sistemon Zoti këtij njeriu. Pra ia sjell sikur t'i ketë përpara një tavoline dhe i zgjidh gjërat, i vijnë gjithë çështjet e dynjasë së tij, ia lehtëson Zoti me mënyrën më të mirë të mundshme. Ia sjell lehtësimet që çdo njeri i tillë domethënë e ka provuar diçka një, një mirësi të tillë nga Allahu xheleshanuhu. Personi fiton qetësi mendore dhe përqendrim, sepse Allahu e ndihmon në, në zgjidhjen e problemeve dhe në përmbushjen e nevojave të jetës. Shkurt, puna, familja, obligimet fetare dhe shoqërore, të gjitha i ka më të lehta dhe më të balancuara. Zoti i krijon mundësi dhe i hap dyert e suksesit, prej nga nuk e men, nuk e mendon fare dhe nuk e llogarit ky njeri. Ja lehtëson Allahu. Pse? Sepse ky zemrën e ka lidhur me kë? Jo me sebepet me dynjan, ka lidhur me atë që krijon sebepet. Dhe qëllimi i këtij cili është, fitoj ahiretin, atëherë Allah subhanahu wa taala që ushqen krijesat e kësaj bote, madje ushqen dhe njerëzit që e mohojnë fare. Edhe e fyejnë mëngjes e mbrëmje. Nuk ka Allah subhanahu wa taala të të japë dhe ty që adhuron mëngjes e mbrëmje Allahun xheleshanu, do të japë Allahu xheleshanu. Ka për ta dhënë rizkun i madhruari. Pra, këtij njeriu ia ia mbledh Zoti çështjet ia lehtëson punët. Dhe pastaj thot në fund, dobia tjetër, dhe dynjaja do t'i vijë e nënshtruar. Subhanallah. Njerëzit harbojnë pas dynjaje ta marrin, kurse dynjaja do t'i vijë këtij njeriu. Nëse dikush mund të harbojë, se atë ka qëllim, dhe lodhet dhe lodhet, dhe prapë rizkun do marrë, edhe ky rizkun do marrë, veçse këtij dynjaja i vjen e nënshtruar. Ia sjell Zoti subhanahu wa taala. Jo se ky nuk punon, Se ky është i ndershëm, punon e nxjerr me djersën e tij, nuk nuk do thot hadithi që rri se ta sjell Zoti dynjan dhe mos puno fare, jo, aspak. Por ky punon, po qëllimi nuk e ka me këtë punën. Dhe qëllimi i tij është adhurimi i Allahut xheleshanu, ahireti vëlla. Xheneti i Allahut subhanahu wa taala. Dynjan ia sjell Zoti subhanahu wa taala me mënyrën që ai e di. Dhe çdo njeri ka ç'të flas. Subhanallahu me lehtësime që i sjell Zoti xheleshanu në jetën e kësaj dynjaje. Do të vijë nënshtruar dynjaja. Furnizimi i kësaj bote e ndjek vetë. Kjo do të thotë se të mirat materiale të kësaj bote do të të vijnë atij personi pa u munduar tepër për to. Dynjaja vjen e nënshtruar, do të thotë se ajo çfarë i është caktuar si rizk në këtë botë do të arrijë patjetër, madje me lehtësi dhe në kohën e duhur. Ai nuk ka nevojë të harxhojë gjithë energjinë duke vrapuar pas dynjas, sepse vetë dynjaja i shkon pas. Atij njeriu në kuptimin që Allahu kujdeset t'i jap pra rizkun e tij. Do t'i shkojë pas atij njeriu dynjaja, sepse Allahu kujdeset që t'i shkojë në këtë formë të lehtësuar. Edhe sikur ky person të mos e lakmojë pasurinë, ajo që është caktuar do të arrijë gjithsesi. Madje dynjaja nënshtrohet, por nuk e mposht dot prioritetin e tij. Nuk arrin dot dynjaja që ta mashtrojë, që ai përpiqu çik më shumë në dynja, të të kesh më shumë luks. S'ka nevojë për luks ky njeri. Mjafton me atë që ka dhënë Allahu. E gdhive ditën, e kalove ditën. Ke ushqimin e ditës tënde. Veshjen të veshësh trupin dhe fëmijët e tu. Edhe një strehë të futësh kokën ti dhe familja jote. A i ke këto gjatë kësaj dite? Je në një vend të jetosh në paqe. Ke një shoqëri të mirë dhe vëllezër dhe miq. A i ke të gjitha këto? Çfarë të duhet të mbledhësh më shumë, të mbledhësh më shumë? Ti s'jeton për këtë çështje, jeton për të adhuruar Allahun xheleshan. Jepi dhe përpiqu për Allahun subhanahu wa taala. Për veten tënde xhanën, porse përpiqu që të adhurosh Zotin xheleshan. Shto prej dhikrit, leximit të Kuranit, adhurimeve, qoftë namaz, qoftë agjërime, qoftë sadaka, qoftë punë të hajrit, davet, lidhje farefisnore, punë të hajrit, përpiqu të shfrytëzosh këto ditë të jetës tënde që të marrësh për ahiretin tënd. Se dynjajen e ke, e ke sistemuar, po e ke sistemuar, ke një jetë dhe një punë normale, elhamdulillah ta ka lehtësuar Zoti. Përse duhet me patjetër të mbledhësh dhe të mbledhësh? Kjo është teprim vëllezërit e mi. Pra, nuk mundet që dynjaja t'ia prish atij prioritetin. Është sikur dynjaja i dorëzohet atij me dëshirë, apo pa dëshirë. Thjesht i nënshtrohet atij njeriu, ndërkohë që zemra e tij mbetet e lidhur pas ahiretit dhe jo pas pasurisë. Kjo i sjell një qetësi të veçantë, ai bën përpjekjet e nevojshme të jetës, por zemrën e ka të mbështetur tek Allahu dhe nuk e shqetëson vetëm veten me lakmi të tepërta. Si rezultat gëzon edhe lumturi shpirtërore, edhe mbarësi materiale, sepse kur njeriu i jep përparësi ahiretit dhe Zotit xheleshanu, Allahu vetë subhanahu wa taala kujdeset që t'ia qetësojë zemrën dhe t'i jep hajër këtij njeriu. Çfarë do të thotë që ahireti të jetë prioriteti yt? Që ta kuptojmë këtë pikë dhe ta mbyllim këtë pjesë të parë të hutbes. Çfarë do të thotë që ahireti të jetë prioriteti yt? E para vëllezërit e mi, punosh në dynja në bindje ndaj Allahut. Do të thotë që njeriu ta njohë pse e ka krijuar Zoti në këtë dynja. Dhe ta kuptojë qartë rrugën që e çon drejt këtij qëllimi. Ne na ka krijuar Zoti që ta adhurojmë atë, të jetojmë në harmoni me të dhe të shijojmë mirësitë e kësaj dynjaje, por me shpresën që në ahiret të shkojmë përjetësisht pranë tij dhe elhamdulillah mes të mirave dhe xheneteve të tij. Ky është qëllimi. Pra duhet të punosh në këtë dynja me këtë bindje. Kjo do të thotë t'i japësh përparësi ahiretit. Ai që nuk e njeh këtë qëllim, ai që nuk di rrugën që ta përmbush këtë qëllim, Atëherë si mund të jetojë me me qëllimin të arrijë ahiretin dhe ta shqetësojë ahiretin, nëse as nuk ka hollësitë e nevojshme, as nuk lexon Kur'an, as fjalën e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Po ta shikosh Kur'ani është i mbushur me këtë ftesë, edhe me këtë shtjellim. Pra edhe një herë vëllezërit e mi, të punosh në dynja në bindje ndaj Allahut. Kështu hallalli kërkohet me ndershmëri sepse është pjesë e bindjes. Përgjegjësia mbahet si amanet, sepse Zoti e ka urdhëruar. Detyrat në dynja përmbushen, jo sepse është rutinë e jetës dhe kështu duhet bërë se kështu shkon mbarë tregtira. Jo vetëm kaq, por se mbi të gjitha, sepse kështu ka urdhëruar Zoti, me këtë fitoj ahiretin. Pra ndryshojnë të gjitha veprat e tua. Me këtë qëllim që bindesh Allahut, ndryshon gjithë jeta jote me nijetin të kënaqësh Allahun dhe të jesh në bindje ndaj Allahut. E dyta, shqetësimi yt është pra kënaqësia e Zotit. Sepse ai është miku më i dashur, më i afërt, nuk ke tjetër mik dhe të dashur si Zotin subhanahu wa taala. Askush nuk mund të gjendet afër siç të gjendet Zoti xheleshanuhu. Nëse nuk je i bindur për këtë çështje, atëherë nuk je në rrugën e duhur. Je i hallakatur. Prioriteti i zemrës bëhet kënaqësia e Allahut, e cila arrihet duke shtuar adhurimet. Pra ai që ka prioritet ahiretin, e mbush jetën e tij me adhurime, sepse do që të kënaqë Zotin e tij. Pra shton adhurimet, u largohet gjynafeve dhe shfrytëzon çdo çast të kësaj dynjaje si mundësi për fituar ahiretin. Jeta mbushet me përmendjen e Allahut, me bindje, me vetëkontroll, ndërsa kënaqësia e njerëzve mbetet dytësore. Dhe frika nga humbja e pasurive shuhet, sepse nuk është e lidhur me pasuritë gjëja, është e lidhur me adhurimin e Allahut xheleshanuhu. Së treti, të jetosh sikur dynjaja të mos vlente asnjë grosh për ty. Kjo arrihet vetëm kur njeriu e sheh vlerën e vërtetë të ahiretit dhe kupton kotësinë e kësaj bote, shkurtësinë e saj dhe përzierjen e pashmangshme me lodhje dhe dhimbje. Jetë e mbushur me dhimbje është. Nuk ka gëzim pa pasur më vonë hidhërim. Nuk ka buzëqeshje pa të sjellë më vonë lot dhe trishtim të shpirtit. E tillë është dynjaja. Madje nëse njeriu fillon dhe llogarit, sa i ke çastet në të cilat ke qeshur, ose ke qenë i lumtur dhe i qetë në këtë dynja, ja më thoni. Dhe mendo se sa është koha, koha më e gjatë është e mbushur me dhimbje vëlla. Me plane për të ardhmen, me probleme se si do të kalojnë, si do të programosh të vazhdojë jeta për veten tënde, pastaj për fëmijët e tu, pastaj për nipërit dhe mbesat e tu. Kjo është jeta. Atëherë kjo ja vlen për këtë jetë të mbushur të tillë, sakrifikosh ahiretin ku do të jesh përjetësisht me të dashurit e tu, nuk ja vlen ta sakrifikosh vëllezërit e mi. Pra edhe një herë, jeto sikur dynjaja s'vlen asnjë grosh, se e tillë është. Nuk do të thotë ta braktisësh kënaqësitë e kësaj dynjaje dhe përgjegjësitë që ke ndaj njerëzve, por jepi hakun që i takon asaj që duhet. Pra që është ahireti. Dhe fundi dynjaja do të vijë, jo vëllezërit e mi, edhe nëse nëse Domethënë hidhet gjithë bota ta pengojë. Nëse bën ato sebepe, atë rizk që ka caktuar Zoti për ty do ta marrësh, edhe kjo është mirë që të kujtohet vazhdimisht. Për të kuptuar që çfarëdo lloj sebepi që të bëjë njeriu në kurriz të ahiretit, të mos mendojë i shkreti se do ta shtojë dynjanë në këtë formë. Nuk e shton dot dynjanë. Kujdes, fito ahiretin dhe pastaj çfarë mbetet për dynjan, elhamdulillah është e mjaftueshme, ka bërë Zoti të mjaftueshme për ty. Do ta marrësh rizkun tënd, me një mënyrë ose me një tjetër. Kështu vëllezërit e mi, e lus Allahun subhanahu wa taala të na i mbush zemrat me pasuri për të. Lus Allahun e madhëruar që t'i mbledh çështjet tona, t'i bëjë të lehta punët e kësaj dynjaje dhe të na mundësojë të preokupohemi më shumë me ahiretin tonë. Lus Allahun të na mbush zemrën me përmallim për ahiretin. Dhe të mos e mbush me dashuri për këtë dynja, se vallahi domethënë s'ka gjetur qetësi ai që u lidh me jetën e kësaj dynjaje. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Në pjesën e dytë të hadithit, profeti sallallahu alaihi wasallam jep shembullin e atij personi që dunjaja është shqetësimi kryesor i tij. Dhe nuk mendon fare ose shumë pak për ahiretin. Ky njeri i cili e ka këtë cilësi, pra shqetësimi primar i tij, kur bie gjumë dhe kur ngrihet nga gjumi, është thjesht grumbullimi i pasurive të kësaj dynjaje dhe llogaria rreth pasurive të saj dhe stolive të saj. Ky njeri, thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, është e kundërta e atij të parit. Së pari, Allahu do t'ia vendos varfërinë mes dy syve. Subhanallah. Edhe sikur të jetë miliarderi më i madh i kësaj bote, ai e ka varfërinë mes dy syve. Ç'do thotë kjo? Ndjenjë e përhershme nevoje dhe pakënaqësie. Kjo frazë do të thotë se personi do të jetë gjithmonë, do të jetojë gjithmonë me frikën e varfërisë para syve të tij. Ai sado pasuri të ketë, nuk do të ndihet kurrë i ngopur. Gjithmonë i duket vetja i varfër. Sikur i mungon diçka, sepse lakmia dhe ankthi për të pasurit më shumë i rrin para syve. Në çdo çast. Ai është si një hije e zezë e varfërisë që i qëndron gjithmonë përpara, duke e bërë të ndihet i pasigurt dhe të varet. nga njerëzit e tjerë. Dijetarët thonë se varfëria mes dy syve, që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, nënkupton që ky njeri gjithmonë ka nevojë për krijesat e tjera. Për ndihmë apo për pasuri. Sikur kjo nevojë t'i dalë par, par, përpara syve të tij sa herë. Pra nuk i shqitet nga sytë e tij nevoja për njerëzit, për lidhjet me ta, marrëveshjet me ta, tradhtia e tyre, frika se mos të lënë në baltë, mos paksohet pasuria para syve të tij. Domethënë është gjithmonë në ankth, gjithmonë në frikë të vazhdueshme. Një njeri i tillë. Kjo është një varfëri shpirtërore, zemra e tij nuk gjen kurrë rehati, por mbetet e pakënaqur dhe e etur për më shumë në dynja. Së dyti, Allahu do t'ia shpërndajë punët. Jeta e çrregullt dhe plot shqetësime. Kur njeriu e vë dynjan para ahiretit, punët e tij humbasin rendin dhe bereqetin. Allahu i madhëruar i shpërndan, i çrregullon dhe i përhap çështjet e atij personi. Saqë ai nuk arrin dot t'i mbledhë t'i vërë punët në vijë, t'i ketë punët e veta në vijë. Gjithmonë që e pyet si janë punët, lere shumë punë kam, rrëmujë gjithçka, kam halle, nuk i kam mbyllur çështjet. Gjithmonë, a thua subhan, deri në shtratin e vdekjes, mendon vetëm për këtë punë. Mendon si të rregullojë punët, si të përfundojë marrëveshjet. Gjithmonë ky është shkaku i ankthit të tij. Personi i tillë zakonisht është stërngarkuar me angazhime dhe stres, ngatërrohet nga një problem në tjetrin, nga një hall në një telash tjetër. Edhe kur duket se fiton diçka në një anë, i humbet diçka në anën tjetër, pra mungon harmonia dhe qetësia në jetën e tij. Subhanallah. Kujtoni fjalët e njerëzve të pasur që vdiqën të pasur në fakt dhe në fund fjalët e fundit të jetës së tyre, cilat kanë qenë? Mos u preokuponi me pasurinë, pasuria vjen. Pasuria është thjesht numra. Merruni me familjen tuaj. Pra, ata e shikonin nga çështja e dynjas përsëri, nuk e shikonin nga aspekti i ahiretit. Po prapë çfarë thonin? Jetoni më shumë me familjen, me njerëzit e dashur, jetojeni jetën se jeta nuk është thjesht vetëm vrapim që të mbledhësh, të mbledhësh, të sigurosh statusin e miliarderit dhe të, të kesh qetësi, jo vallai. Pra, është thjesht lodhje për ta, e vazhdueshme. Kjo përhapje e punëve vjen si pasojë e shmangies së tij nga qëllimi kryesor, ahireti. Pra, përkujtimi i ahiretit nuk të lejon të bëhesh i tillë, thotë profeti sallallahu alajhi wasallam. Duke qenë tepër i zënë vetëm me çështjet e dynjas, humbet ekuilibrin dhe përfundon me një jetë të trazuar dhe të pakënaqur. Dëmi tjetër nuk do t'i vijë nga dynjaja veçse ajo që i është caktuar t'i vijë. Subhanallahu. Edhe kjo Asgjë më tepër se caktimi i Zotit. Kjo pjesë e hadithit është shumë domethënëse. Do thotë se pavarësisht sa shumë përpiqet ky njeri të vrapojë pas dynjas, ai nuk do të marrë gjë tjetër veç asaj që Allahu ka caktuar për të që nga fillimi. Pra lodhja e tepërt e tij nuk i sjell ndonjë përfitim shtesë. Ai mund të sakrifikojë moralin, fenë dhe kohën e vet pas kësaj bote. Por në fund do të marrë vetëm atë rizk që kishte dekretuar Zoti për të, as më shumë, as më pak. Dikush mund të thotë, si mund ta thuash këtë fjalë ndërkohë që ai ka miliarda? O vëllai im, risku i këtij miliarderi është një lloj si risku jot. Sepse risku jot cili është? Është ajo që hëngre dhe e nxore. Ajo që e veshe dhe e grise dhe ajo që e le dhe dhe për hir të Zotit dhe mbeti. Gjithë pasuria tjetër vëllezërit e mi do t'i mbetet të tjerëve. Do ta lësh pas. Madje nëse nuk i ke dhënë hakun, do të ndëshkojë Zoti për të. Këtu në dynja po e po, por në ahiret ndëshkimi është shumë shumë i dhimbshëm, o vëllezërit e mi. Pra dhe një herë, kur thotë profeti sallallahu alajhi wasallam, nga dynjaja vjen veç ajo sa është përcaktuar për të. Gjithë ajo shtesë që ai e mblodhi dhe e mblodhi dhe e mblodhi në kurriz të ahiretit. Ajo nuk është se do të sjellë ndonjë dobi shtesë për të mjerin, sepse nga pasuria e tij ai vetëm atë që ha dhe shpesh herë të të këtijt janë edhe me edhe me peris si i thon fjalës. Mbajnë edhe dietë, do të hanë nga një, një tas supë. E thjesht veshin, vishen po të shikosh vishen shumë modest. Më fal, çfarë përfitove nga pasuria jote? Cili është risku jot? Pasuri që do ta marrësh, do ta lësh pas, do ta marrin njerëzit pas teje? Fëmijët e tu mund të kenë nevojë për një pjesë shumë të vogël të asaj pasurie, mjafton për ta. Ja ta kesh përgjegjësinë e lënies së fëmijëve me pasuri. Po kjo është tej kësaj pasurie, është e tepërt. Është e panevojshme vëllezërit e mi. Pra është diçka që njeriu në kurriz të ahiretit mori këtë dynja. E megjithatë nga risku çfarë mori? Thjesht atë pak që do marrë secili njeri. Dhe nuk është se ndryshon gjë. Kështu ironia është se duke vrapuar pas dynjas, ai as dynjan s'e fiton sa dëshiron E as qetësi shpirtërore nuk ka. Madje hadithi nënkupton se njeri i tillë në fund mbetet i përulur dhe i nënçmuar vetë. Pra mbetet i vetmuar. Dynjaja nuk i dorëzohet atij, përkundrazi e bën atë të varur dhe skllav të saj. Ai mbetet duarbosh në aspektin e lumturisë të vërtetë sepse ka humbur ahiretin. Dhe nuk ka fituar veçse atë pak pjesë të dynjas. që është shkruar për të. Në këtë mënyrë angazhimi i tepruar pas dunjallakut nuk i sjell ndonjë dobi njeriut, thjesht e privon nga lumturia në këtë dynja dhe përjetësia në ahiret. Pra vëllai ky është njeriu më më i humbur. Do ta lërë pasurinë pas, do ta fitojnë të tjerë që do të vijnë pas tij, edhe ata nëse do kenë mend, do ta përdorin si duan. Në të kundërt, të njëjtin fat do të kenë të gjithë. Kështu vëllezërit e mi, si përfundim, ky hadith na mëson se balanca e vërtetë në jetën e besimtarit arrihet kur prioriteti ynë kryesor është ahireti. Kënaqësia e Zotit dhe përjetësia në xhenetet e tij. Ky është qëllimi pse na ka sjellë Zoti në jetë, fitojmë xhenetin e Allahut xheleshanuhu. Kjo nuk do të thotë braktisim dynjan, punët e kësaj bote, por mos të lejojmë që ato të sundojnë zemrën tonë. Dhe në kurriz të ahiretit, thjesht vetëm të mbledhim lukse dhe teprime. Përmbush detyrimet e tua, nevojat e jetës, madje edhe ndonjë ndonjë luks, por jo në në kufijtë e ekstravagancës dhe largimit ose teprimit, s'ka nevojë gjëra të tilla. Nëse njeriu sa më sa më shumë të kufizohet me me gjërat e nevojshme, të domosdoshme për veten dhe fëmijët e tij dhe familjen e tij, aq më mirë është sepse do të jetë i lirë për ahiretin. Dhe shfrytëzoje kohën, mirësinë që të ka dhënë Allahu xheleshanuhu që të fitosh kënaqësinë e Zotit dhe përjetësinë në xhenetet e tij. Ky është një kuptim i drejtë që na jep profeti sallallahu alaihi wasallam. Një zemër e tillë e edukuar me me pasuri me Allahun subhanahu wa taala. Edukuar domethënë me pavarësi ndaj pasurive të kësaj dynjaje, nga njerëzit dhe krijesat e kësaj dynjaje, kjo zemër është një zemër e qetë që nuk do ndihet asnjëherë e trazuar. Do vazhdojë udhëtimin derisa të vijë vdekja për të gjithë. E lus Allahun subhanahu wa taala na jap këtë zemër të kënaqur me të, na bëj që kënaqemi me pasurinë që na ka dhuruar dhe mbi të gjitha me imanin dhe mirësinë që na ka dhuruar Zoti i Madh subhanahu wa taala. Së fundmi çoni salavate profetit tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد واخر دعوانا ان الحمد لله.